Bazuar në të dhënat e sondazhit të Euronews dhe MRB, ata që mendojnë se zgjedhjet që lanë pas patën pa rregullsi dhe manipulime zën 52.4% të, të anketuarve, ndërsa 44.7% mendojnë se zgjedhjet ishin të drejta dhe rezultati i qartë. Pjesa më e madhe e atyre që mendojnë se zgjedhjet patën manipulime, besojnë se ato duhet të përsëriten. Me sqetësim shiyet fakti se 40.2% e shqiptarve deklarojnë se miqta po të afërmit e tyre kanë votuar për një parti nga e cila pristin përfitime pas zgjedhjeve. Pyetjes a një dikë që i është ofruar u shfet për të votuar një parti specifike, shqiptarët janë përgjigjur. 12.8% po, një një mik të afërm personalisht. 26.3% po, kam dëgjuar nga një personi tretë. 28.5% nuk njohë dhe nuk kam dëgjuar asnjë. Donëse ka bërë përmjërsime ndër vite cilësia e demokracisë në Shqipëri, betet e ullët dhe jo në nivelin e pritë shmërisë e qytetarve. Sondashe u shvillua në datat 25 maj 2 qërëshor 2021, ku realizuan njëmi intervista balë për balë në nivel kombëtarë.